Përshëndetje të gjithve kudo që jeni duke na shikuar në Kosovë dhe jashtë saj. Ne sërish me emisionet e verës në kuzhinën time jemi në ambientin e bukur të restoranit Spiranca. Unë jam së bashku me burimin dhe nuk po mund të ndajemi produkteve të detit pasi që është dhe sezoni veror. Burim, mirë se keni ardhë sërish në emisionin e kuzhinës time. Mirë se ardhët edhe faleminderit për juve që po na respektoni. E vazhdoj me emisionin. E meritoni, sepse i keni recitat fantastike. Faleminderit shumë. Si, e thash para opinionit që nuk po mund t'i ndajemi kurse si produkteve detit, me qenë se dhe tash është sezoni i verës, janë pushime dhe duhet... Na po mundohemi mi bua ato që na po mendoj, na po konsumator të vlerësojnë, a është ushimin rregulla s'është, ata e vlerësojnë. Sigurisht, edhe na kemi vlerësu, vla. E, po mira, të relata. Që po vim e vlerësojnë. Sot do të pregatisim? Sot kena me pregatit levrekun edhe kocin. Dy peshi du mi pregatit për kamermana, levreka, e një kocë special për zojen. Se e meritat. Shumë, pobëla e meritoj. Levreke dhe kocin, mund të revlo. Mund të revlo, jo. Njëtë vishë adin po kom qef mi prezendu, dytë adin. Ata që e konsumojnë e dinë, si levreki, si kocin, jo një... Njejt, jam po, unë po këm qef mi prezentua dhe në 2000 po klientat me po qëfar produkte ka. Në sërish do të gatua në furë? Krejt, su të na vish në furë, ku që nuk bëhet me tjetër vish me dru bëhet gjitha. Edhe gjatë... është me to da ma e mirë, për mos mu thua ushqimet, e të do mos të detit që... Ato duhet në më kanë të langshme, po edhe të pjek ta mirë, kështu që gjatë procedurës ishin i krejt që shpregaditën na... I pregadisëm këtë që mi po edhe klienti, se jo vish televizioni, po se cili klient që vjen ka me po është ka po hanë edhe që shpi pregaditet. Që ata na menojna që jo është ma mirë. Do më të mburem levrek edhe koc. Po, që është levreko edhe koci, na i kina marinu këto, ta që shpi pregadisëm këto, i kemë rjetat që i qesëm në për rjeta. Që e demonstrojna edhe këto që shpojna, se se cili klient ka qef me po qka po hanë, qysh pe hanë, tek pe hanë. Nuk ka me majt më sheft, se aj ka qef me di qa po bëhet. Kjo është prapërsisht procedurë njëtë si javën e kalume që i kemi bo me futa detit. Po. Më thonë vetëm që është forma që? Tjetër. Kjo është levreku. Levreku. Tash, shkojmë edhe me levreku tjetër. Që levreku tjetër, këtu janë të marinume. Produktet janë krejt fresta i me po, prej Shqipëris. Prej Shqipëris, po. Krejt e din këta që e konsumojnë peshkun, që peshi pënjitë, se na nuk e kemë këtë peshk. E, kjo tash është koci që thash për laurën, është koci. Me, këmë i që ma kënë zhjetë më pak ma të mështë. Po. 2.000 rafemë? E, dhe po. Del që ka shpirë. Normal, dhe normal, për që ata e ku marë, po. Tash unë e kom një farsose që e pregaditi vetë. Po, kom e ki sekretën së tregojnë. Po, e, dhe. Tash ja qesë pakës peshk. Ja qes i jep aromën, kjo i jep edhe freskine e detit ja. Unë e këmë po që mos për juve që me ja vjedhë këtë sekretin. Që munësh, që munësh nuk është problem. Tash, me këto, shkojna edhe i fusëm furë edhe i lojna gradualisht mu pjekë, që. Edhe i vendosëm furë për pregaditja. Që ku është njoni, që ku është levreku tjetër, që. Edhe koci për zojën, që ku është edhe koci për zojën. Burim, do me thëmë, ata që të mendoj me pregatit, nështë edhe kanë furë në për oborët e tyne, në të rëgohë paka shumë si pregatitet një peshë në ambjentit e shpisë, për shambë. Po, në që se kanë kësi fura, se është problem, fura kësi nuk kanë në për shpia, po kanë skara. Ose skara, për shambë. Skara duhet më kanë zjarëmi normal, nuk duhet më kanë zjarëmi shumë i masë, për ndryshe është. Vishë e shkruman që shtojmë na e thanë, e djekë peshkun edhe nuk jeti langëshëm, do me thonë këtë duhet kada ka dalë mu pjekë peshku, jo shpejt mu pjekë se kur farshije një fjallë është të na kavërdice, duhet mu kavërdice kada ka dalë, mu veti kështu mu pjekë, por mu bo mirë, që kjo është. Tash, na duhet me prit një kohë se peshku... Me gjitha në ato, po, gjitha i kina pregadit, na që shtash në fillim i kina pregadit edhe, po, tash, pjekët kjo kala ka dalje. Sa merë po pra përsesht? Po, vëllaj, për mu bo mirë, se une nuk e guti, për mu bo mirë, merë një 15 minuta, 20 minuta, për mu bo mirë.
Por më bo shpejt, mund është edhe për 10 minuta, 5 minuta, po nuk ka shijen e njët. Për ka ideja, për shumë, ju me pregatit ma te për ushqime detit në restoranin tuaj, po, eksperiencen prej nga e keni marë, sepse une, na kemi dhe shumë kulturë për me pregatit peshë, ta shkote fundit. Na, për shumë, une kum jetu edhe... Ma pa, i fokusu të mamë në produktet e detit ma po, te. Une kum jetu edhe pak për jashtë, për qatë arsye, edhe me thonë drejten e dojna shumë detin. Edhe kum vendosë që mu orientu ka detit, se me mishna me këto ka shumë. E vërtet. Na, une ma ka marrë menja që di me pregadit peshku, në dhe ju orientu ka peshku. Tash unë thash prap klientë e vlerësojnë ato, a është i mirë peshku, a sështë. Tash na mujna me bo një gjatë, deri sa të pregaditit peshku, na me shku mujnë në tavolin. Me qenë se tash peshku është ju pregadit atje, edhe është gati në përfundim të pregaditjes, na pe hapëm një venë, që se normal peshku shkon me venë barë, me shiu peshku, me venë, me verë ratëndore. Këta peshesëm se i kemi edhe do kamermana mrapa, edhe ata kanë shpirt. Ani që shikallë shumë shpirti, sot për nëzetit. Po, për nëzetit. Edhe kështu që... Edhe lullin po e presim e në asim peshku. Po, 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 po. E ki grujen në të zojën, juve që e kom kushërin. Reklamu si bot është kështu, adi se zbën reklamu. Unë e veç gjene vetë mija mi për reklamu. Hadi këzuar, e mirë se keni ardhë. E ma mërmenja që keni me kalu mirë, të shohë mi tash ushqimi kur djenë, apë ju pëlqen, asë ju pëlqen. Mirë është për fikës. Hadi këzuar. Tash përna vjen pjata për servimin e peshkut, se peshku u pregadit. Që ku është pjata e peshkut, kjo shkon me patatina, me janë këto produkte tjera, kjo është patligjanizi që shithoj në na, kongulesha, kjo është një kombinim perime, dhe me thonë që kjo është aja, tash e shohëm edhe e servojmë. Pjata dekoruse, peshku shëshrot sigurisht me perime sezonale, kongulesh, patligjan zi, specat ndryshëm, patate, dhe është i marinuar për mrekulli, tani do ta shijoj. Unë e di që peshku hahet me gishta. Unë ashtu të paktën e shijoj shumë mirë. Është perfekt. Atëherë, zuar.